Ti ke patur përkraje nga prindrit apo penges në hapat e pare? Unë duhet them dhe nuk kam folu kur dhe duha që ta flas në emision se për mua është ashtë sa e shenjë dhe private, ashtë sa është duha da di gjithë bota nuk ka si që. Nuk kam patur një babat të jashtëzakonshëm. Okay. E, baba është pika dobët e Arilenës të edinë qithë. Jo, okay. Falë. Jo, nuk e pëse kërkon falje, kjo është një nga gjithë më normalë e të ndodhin. Ska volur kur për të. Edhe kjo më ka bërë që ti jeme mbrojtë një famënyre, sepse... Këmë ka bërë që ti jeme mbrojtë një famënyre, nuk kam folur kur jo pa qëllim, sepse e di që do prekesha dhe... Qërë kam unë për babajnë dhe përthënë, kur dëgjoj fjallën baba, mua më vjen çuditshëm. Okej, lumë të rëmë shumë për njerëzit që kanë fatin, se për mua është fatin malë, ti tuash baba, tuash mëngjes, apo të dua baba. Dhe prandaj nuk kam folur as njerë, por këtu kam dëshirë pse jo, dua t'ja them botës që baba i ka qenë shtrella ime më e madhe, e kam vazhduar muzikën vetëm prej ti, a i donë dhe që unë t'isha këtu ku jam, dhe shpresoj, ti jetë krenar shumë e mua, shpresoj. Unë besoj që pa tjetër, a i do t'ishe shumë krenar për ty, por jo për të të bërë ty që të qash, por ne... Do donim që të silnim, kemi bërë një, ndoshta në thonjë dhe një padrejtësi të vogël, sepse pa të pyetur ty, ne kemi marrë një video që nuk është transmitu asë një herë, për silë, ndoshta, kujtimin e babajtë tënë, që njëzit kuptojnë se sa i mrekullueshëm ka qenë ai njeri që të ka qëndruar pranë dhe të ka mbështetur. Të ndjekim. Të lexosh së më sot që i dërgon babit Arilena. Që kur je larguar, shkruan Arilena, së më kam pushuar lotët. Janë një nga këto nga së më sot që i shkruan babit, po? Pikët e lotit po më rjedhin në përfaqe, kur do vish babi për sërite më takosh. E të tjera, e të tjera, e të tjera, si këto. Pse do babin nga të shumë, më thuaj? E dua dhe kaqë nuk diqëtë. Okej, që jam shumë ndjeshme këta e panë qitë. Edhe që jam e dobe të pjesa babajt jam. Dhe në fakt, unë kam një bushtek shumë të madhë. Dhe më vjen shumë keqë, që në base nuk kam arritur asë njerë, që këtu bushtek, ta mbush dhe ta këthejnë dhe dashurin e pa fume që duhet të kemë për mamin tim. Pra ndaj, uroj, jam akome ko, dhe dhe përpishem që t'jap gjithë dashurin që kam për babin. Shumë e bukur ishte kjo. Arilena, unë të kërkoj ndjes për të moment, me gjithë se këto lotët janë ato që vlerësohen do njerë më shumë se të qeshurat në këtë emision. Por kjo nuk është qëllimi jonë, kështu që ne nuk duam që të qajmë këtu,